Basha si duket në gjithë ekuacion, Burime? E ka filluar takimin. Basha është fantastik fare. Basha fantastik, basha si puna lë dy të zien dhe i treti fiton. Këtë po bën Basha. Basha po Basha bie edhe Berisha dhe Ramës. Mm-hmm. Por Basha nuk i po ta vërirë nuk kritik me Basha kë më habit mua. Berishën e trajton si sigurisht si mostra, si korruptuar i kryesor, Rama po ashtu e si një mostër që po Biles që në konferencë shqipe datë fundit fare Basha shkoi Biles dhe i dha kredit dëshmive të Ametajt. Mm-hmm. E citoi Biles. U habit. Nëse. Domor, ai shumë ka shkuar domethën për Bashën, urrëtia ndaj Ramës dhe ndaj Berishës i vë njësoj. Shumë bukur. Po habitë mund. Ky Ram që vizatohet nga pikturohet nga Basha si mishërimi i keqes korruptive në Shqipëri. Ky Ram që ndihmohet nga amerikanët, pse Basha nuk i thot amerikanëve, pse juve ndihmoni një djall? Paktën në Egjipt e thon, paktën në Kinë e thon, paktën në Rusi e thon, kur perëndimi mbështet një regjim autoritar, i thuhet pse e bëni këtë gjë. Dhe kjo është mos koherenca e Bashës. Nëse Basha na vizaton Ramën kaq djallëzor, kaq të pa udh, kaq të pa frekuentueshëm, përse amerikanët e frekuentojnë. Dhe këtu është edhe limiti i pro amerikanizmit të Bashës, a mund të jesh pro amerikan deri atë pikë kur amerikanët nuk thon asgjë kundra atij që është në pushtet dhe që bën gjëra që nuk janë demokratike. Shembulli një herë është sot India e Mesme, ku më shumë se kudo opozitarët në heshtje vuajnë në Arabinë Saudite, në Katar, në Emiratës, ka bërë çfarë opozit. Më njëherë në Egjipt thashë një herë, ka vrarë me mira opozitar, me mira ka vrarë Al-Sisi. Nuk dëgjosh kur amerikanët thonë një fjalë, po do thonë që Arabinë Saudite është miku i madh, Egjipti është miku i madh, Katar miku. Kështu dhe Rama. Pra dhe një herë, ajo që quhet red politik, më shumë se kur sot po zbatohet edhe në Shqipëri.